Kemi arritur të përshpejtojmë dhe shtojmë në mënyrë të dukshme punë. 2 ditë më parë, qeveria e Kosovës prezantoi se arritje numrin e ligjeve të miratuara në kuvend. Por as pas mbledhjes së qeverisë, ekzekutivi nuk e përmendi fare faktin që në kuvend nuk u dorëzua njëri nga ligjet më të rëndësishme, ai për rishikimin e buxhetit të shtetit. Ndonëse qeveria e Kosovës e kishte obligim ligjor që ta bënte në korrik rishikimin e buxhetit për 6 muajt e parë të këtij viti, një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Kjo gjë, sipas njohësve të ekonomisë, do të ndikojë negativisht në ekonominë e vendit. Safet Gërgjaliu thot se tani nuk është koha që qeveria ta ruaj buxhetin. Sa nuk i ka komoditetin e grumbullimit dhe ruajtjes së buxhetit, buxheti duhet të shpenzohet se vetëm përmes shpenzimit këtij buxheti me transparencë, bazuar në ligj, mund të krijohet një partneritet mirëfillt me sektorin privat dhe atij publik. Në anën tjetër, Lavdim Hamidi thot se rishikimi i buxhetit duhet të bëhet në mënyrë urgjente, pasi që sipas tij nga shtatori vendi do të përballet me greva të sindikatave, të cilat kërkojnë rritje të pagave, por do të përballet edhe me kriza të tjera. Me gjas, fillimi shtatorit do të na nxjerrë në greva. Problemi si vjet është më urgjent për shkak se ka një presion të madh prej sindikatave për rritje të pagave. Kemi presion të vazhdueshme nga sindikata arsimit, shëndetësisë, pensionistat, që kanë met me paga shumë të ulta, në anën tjetër kemi inflacionin shumë të lartë. Buxheti i Kosovës për vitin 2022 miratuar nga ekzekutive ishte 2 miliarde 748 milion euro, ndërkaq qeveria ka harxuar vetëm 11% të kësaj shume.